Do këtë doni Karadoku të shmanifestim që organizuat ashtë 18 vitin komunën e vitinjës, po në bon vete shumë programe kulturo-artistike, është festivali Shëqërive Kulturo-Artistike, 3 ditë të fundit, sot janë finalet e këti festivali, nërsa kemi edhe 3 ditë e por aktivitetet e tjera dhe sportive, edhe aktivitetet ndorë ndëshme, uërë letrore, e shumë aktivitetet e tjera. Edhe këtë vetë kemi posë organizime ndryshme, ndorë ndryshme, organizimet mirë fillta, të shkëllqyshme, kualitative, me pjesëmore shumë shkrimtorve, shumë letrorve, shumë artistve, shumë pikturve, me pjesëmore shumë sportistve, dhe Shëqërive Kulturo-Artistike kulminonte, jashtëzakonisht kualitative që kanë namra dhe janë edhe me sukses edhe rezultate eminante në sferat e tyre. Si në Tiron, ashtu në Shkom, Kumanov, në Preshev, edhe nga Bursa, në Shëqëria Nakim që në ka bon dhe që ka orë, janë Shqiptorët e Turqijës që mërën pjesë në vitin vazhdimisht, qëllimi ju në është me bo aktivitete sa më shumë kulturarë sportive, njëtën ku me shënu për vjetuën një zjazëzimit, me ndëru dëshmurën dhe dëshmurët e tjerë. Por pa aktivitete dhe ndërimi është i mangë, prandaj ne si komunë përpëndojmë që aktivitete kulturarë sportive kemi sa më shumë një qërinia juënë vërtet të orientuë drejtë atë kërë alternativa. Gjatë tre netëve kanë defilu shumë shëqërit e tjera, por është një rangim përshka këse manifestimi i Shëqërive Kulturo-Artistike ka karakter garus, dhe sigurisht do të çpollen më të mirat, është një juridikitet profesionale, dhe në këtë kuptim ne po punojmë që vërtet të rritet cilësia edhe shikueshmëria. Ja po që shikueshmëria është jashtëzakonisht e madhe, popullot edhe qytetarët vërtet janë prezant në këtë eveniment dhe në këtë aktivitet, kjo është më rëndësi. Pa drejtëria për kulturën e dhe sport, bashkë me Ministrinë e Kulturës i kam parapo shpërblimet për cilat unë faktikisht nuk jam shumë në rrjedha rras shumës me rëndësi dhe të ketë shpërblimi për garus, për vendet e pora, sidomos po e rëndësishme me pjesëmore, rëndësishme me masoviteti edhe kualiteti performancës që kanë tregu këtë shoqëri, po edhe programet e tjera, manifestimet e tjera, jo vetëm kulturore, po edhe sportive.